Një band shqiptare që merre me trafikun e drogës është shkatëruar nga policia italiane gjatë orëve të para të mëngjesit të kësaj të premteje. Operacioni antidrogu zhvillua nga Guardia di Finanza në Chieti, Genova, Campo Basso e Foggia, ndërsa në pranga e në vën 20 persona, 14 prej të cilve janë shqiptarë. Dyshohet se koka e bandës janë shqiptarë Denis Bimi dhe Shlirim Tafili. Mes të arrestuarve ka edhe rumun e italian, ndaj tyre rëndojnë akuzat për trafik të lëndve narkotike, armbajtje paleje dhe pjesëmarrje në organizatën kriminale. Autoritetet e vendit fqinj kanë zbuluar se lënda narkotike llojit kokainë, heroinë e hashash trafikojnë në sasi të mëdha nga Shqipëria, Holanda e Slovenia. Ndërsa baza e bandës ishte komuna e San Salvos, një udhkryq i njohur i trafikut të drogës dhe më pas shpërndaje nga antarët e grupit në të gjithë Italinë. Operacioni i koduar Evelin është finalizuar me urdhër të prokurorisë, ndërsa hetimet ndaj bandës kishin nisur rreth një vit më parë.